Kryeministri britanik Rishi Sunak thot se marrëveshja me qeverinë shqiptare për riadhësimin e emigrantëve të paligjshëm ka patur sukses. Gjatë një konference me median, shefi ekzekutivit të Britanisë së Madhe tha se kalimet janë reduktuar në 20%, ndërsa 1800 shqiptarë që kryenin dënimin në burgjet angleze janë riadhësuar në Shqipëri. We've now returned 1800 to Albania in just 6 months. Fal marrëveshjes mes dy shteteve, marrëveshja me Shqipërinë po funksionon, theksoi kryeministri britanik. Largimet e emigrantëve që hynin ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar kanë nxitur kritika brenda vetë partisë Sunak, ndërsa ky i fundit shpreson që me planin e tij të masave të zbutë kritikat lidhur me politikat e emigracionit. Në 5 muaj që kur nisa planin, kalimet janë ulur 20% krahasuar me vitin e kaluar, tha Sunak. Plani po funksionon, duke shtuar se qeveria e tij nuk ishte e vetkënaqur dhe do të punonte më shumë për të siguruar që parlamenti të miratonte një ligj të ri. But in the 5 months since I launched the plan, crossings are now down 20% compared to last year. That's right. Laboristët e opozitës, duke ju referuar shifrave të Home Office, tregojnë se rreth 7600 njerëz janë zbuluar duke kaluar kanalin deri më tani këtë vit, teksa shigjetoi Sunak se ka dështuar në pastrimin e numrit të 10 mijëra kërkesave për azil në Mbretërinë e Bashkuar. Aktualisht në dhomën e Lordëve po diskutohet projekt ligji qeverisë për migracionin ilegal, projekt ligji i cili do të vendosë një detyrë ligjore mbi sekretarin e brendshëm për të ndalur dhe larguar ata që mbërrin në Mbretërinë e Bashkuar ilegalisht. Është kritikuar ashpër nga kolegët. Masat të zbuluara në mars janë një pjesë kyçe e planit të kryeministrit Rishi Sunak për të ndaluar anijet e vogla që kalojnë kanalin anglez, të cilën ai e ka bërë një prioritet përpara zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme.